Šoč, pa ćeš jeti? Kurčeš, bre. A kina i djol. O, s kom pa će to komić? Sa štat mi pasme. Pa ti? Ti ne bac. Tre. Sad je mi pasme ti. Tre i kom. Kushe për më bëtë qefe shumë që fëtë shë, pletë malë, pletë punë, zemra malë. Po jo që shimi? Na, krejtë jena mirë, krejtë jemë rahatë, plaku nuk e kam bashkë mirë, edhe kam spitalë, një operacija në kokë gjatë ronë, 20.000 euro për i bëhë, diqka jo mitë keqë edhe për një 600, po me di që së në mështëtoj një 500 euro të i kësha u azu për pako. Seriozisht, këtë njerëzit po të respektojnë në zemra malë. Falem dirit. O, mas më lasë zotë i pa ty. Qërë bre thirma, thirma beqirë në herë qëtë. Thirma. Qyshim kohë me 10 euro në gjepë, është disha që me bo. E të shkojtë taj. Kushat e thënë qërem ka që boba 500 euro se në spitali. Jakobi 500, kur më shumë të të bërë. Halal, plaka, halal. Qa këtë rja, keni ngullë më frikë në isana, keni bo në isana? Pa, djeja shumë, një më të pak, 50, s'mu të më i kopë më shumë. Përme? Vërë 50. Edhe qama e mira, ku t'ja ngullë që dikujna, nume në telefonit të ndranë. Së dhja mja qëllë, bre. Hejtë për më qëllë, bre. Amë. Allah. Pa plaku pa më thirë prej spitali, le drejtë që zemra një hëndë. Allah. Allah. Qe, babë? Qe, bre. Qësh jetë e? Në brejtë, bre. Së pëtë një mirë, se jam në rrugë të vëzitë. Tytit. Pa, kam i me shlep e dhe? Pa, qashtët. Hajtë se t'kallëm, bre, babë, mësë bëmë rakë. Hajtë, ashtë mutra të? Bish. O, kur qyshës jam, bre. Ku jesës, si zhurëm. Hajtë se ki qike në ashtu e ke dosh gjithë. Hajtë, babë, se kamioni edhe nuk... Tytyt! Nuk po ko bëllë volë. Hajtë, babë, hajtë. Hajtë, t'kallëm. Që përshkojë në ato gugjorë, si këmë për me rujtë bopë në spitalë. S'ki që i bërë? S'ki i? U kërinë punë atina. U kërinë i ka bërë të vjetë. A? Ja... Ja më ndolli. Po e ndolli këtë. O e që i ka jam. O bon ma halal me bi. O, ka bimin që këmë bërë. Qërë e vlatë të mi. Po vjeran me ju thonë, po vokët e ardhë, jini rritë. Kisja jem, ju të kënë juve djemve. Aty që i ka jem, të kisën e kite burri. Rënë po më vjenë, po qashtu është adeti këtu të na. Ani, po, vane. Qështu pra, ti kisë këtu s'ki. I ki vlaznin, i ki prejnë të po kisën të burri. Shola del në fokët hojrit, po që është ta detë të të nga. Rënë për më vje pasha që të sërbet, sikur me hongëri i kërë thera, po që është të rani. Ju e këzër një hisën tem, ti të përë. Ani, pa. Se krejt hisën, ja vlasha ty me haroma. Vëndë që me ta latë tyje. Shkove të burë, martuva tyje, ty slashise, të ashqyre. Kus po më rëgjitu, da ke këtë mëromë, po së ti. Sa për që si t'jem?
Faleminderit. As një mëse pasha. O, shëgjë, bre. Dorë zëti, që këta të rritë, nuk e bojnë gabimin që këna bojnëna. Se dhe qika ko ka e vladë. E vladë që të gjinët nda kjek dekës. Mas kaj qika janë. Kobre, babë, vështë të kam. Qa e bojnë pa ty, babë?